Përshëndetje miqtë e mi. Si zogj fluturues kemi ardhur në Sofje për t'ju bashkuar një misioni të veçantë, The Brave Ones, një produksion filmik perëndimor, por që trajton një temë shumë pikante shqiptare. Sa i përshtatet Sofja e Bullgarisë realitetit shqiptar? Kjo mbetet për t'u parë, ndërkohë ne hajde dhe eksplorojmë bashkë. Nuk është fort e lehtë të jesh në prapaskenat e një filmi, ama nuk ka kënaqësi më të madhe kur rrëmben disa momente, përjetime, emocione, e mbi të gjitha, eksperiencë nga një njeri i cili ka shumë për dhënë në këtë drejtim. Armanda Sante është një protagonistët e filmit The Brave Ones, edhe direkt nga Hollywood vjen pa filtër fare, po në Bullgari ndonse për një film shqiptar. So good to be here. Nice to meet you. Faleminderit. So kind of you, saying thank you in Albanian. Thank you. You have been in Albania before? Kosovo. Kosovo. Yeah, close. And what's your impression about Albanians? First one. I want to see the sun and the beach. I want to see the coast. For sure. I heard about the coast this whole one. Precious one. Yeah, for real. I'm going. This summer I'm going. I've been detaining it for too long. It's almost 1 o'clock, so you're not the only brave one in the room. Me too. Tell me something about the experience with the Brave Ones. It's a very unique script. It's about an historical incident that actually took place in Albania, but it's somewhat fictionalized. But it's about that incredible scandal about marijuana in Lazarat. Yeah. But it's, it gets more into the philosophical aspects of this kind of trade in terms of who are the players who actually run that type of industry. Was it difficult to get into the character, to get into his skin? No, I mean it's not unlike some of the characters I've played in the past, but it's. I like the script. In a way, I have to tell a large story in a very short amount of time. So I come in the film in short, dramatic spurts, you know? Since we're talking about styles and acting and roles, what kind of roles do you prefer? Well, I mean, I've played, thank Mostly. God, I've had a very, very blessed career, and I've played a very diverse range of roles. But I'm a content-driven person, meaning I really love stories, and my love of acting and film and theater came from literature. So I'm a literary-driven actor. It's very hard to find scripts that afford any kind of literary dimension today, and often film has nothing to do with literature. But I'm a story-driven person, and I act really out of a love of story. If it's an interesting story, I will try to pursue it. It's very hard to find productions and producers today that want to invest in literature. It's not so common. People are very concerned now with images and fast-paced, you know, we're almost in an age of this MTV, fast impressionistic, you know, so they're not dwelling so much on stories that give actors the opportunities to really take the audience on a journey of a soul, you know, and that's, I think any actor worth his salt wants to take an audience on that journey, you know? In fact, I saw you were focused within your role
What is your motivator, can I say motivator currently? To be focused? Yeah. You have no choice. You don't have a choice because film today, because of economics, it works so fast that if you're not in the zone, you have to come into an environment which is alien to you, but you have to come in with your zone because the camera is only interested in your zone. So you have to come in and be in your zone and stay focused in your zone. That's what's very important, to protect your energy whenever you're working. So it's normal. I'm curious about that process, mental process of becoming the character. Tell me something specific about your rituals. My ritual is to study the script, study the storyline enough so that you take that character and you put it into your DNA. You have to have the storyline into your DNA so that you've reduced everything to just behavior. Because people only watch behavior. People only respond to behavior. So this is the task, and it's becoming harder for younger people in the film industry today because I think the creative process is being eroded. People work very fast. Yeah. So it's very harder on younger performers to understand that the process is really about putting it into your DNA. It's a very slow process, the process of osmosis. It's like when you learn the piano, it's not something you do automatically. You really work to put that concerto into your body and your mind and your heart, hopefully. What is the strangest thing a role required you to do? Most strenuous thing? Yeah. It can be many things. It can be many things. Sometimes even the most challenging of monologues where you go into something that demands incredible vulnerability from you. Yeah. That could be very, very challenging. But strenuous-wise, actors are required to do everything from emote, evoke to gymnastics. So there's a lot of strenuous things. This one is an action movie. Did you get injured or? Not yet. Not yet, fortunately. I won't be surprised. It happened many times. We're talking about good things, but pursuing this career has its bad sides. What's the bad thing of being an actor? I love what I do. I love the relationships that I've had my entire career. My career has been sustained by relationships all over the world. So I've had amazing life experiences with the different actors and artists that I've worked with around the world. And that outweighs the pitfalls of, say, you're in a lousy film, or you're in a lousy experience, or you're humiliated in the press for something stupid, or whatever the case may be. What sustains you is human relationships. And I really believe that the world right now is sustained only by human relationships. And if we don't pay enough to those relationships, we will not be sustained. So is this one of those things you say to young people, young actors who want to become famous and pursue this career? You can't think... What should they keep in mind? I think they should keep in mind that their obligation, first and foremost, is to their audience. And by doing that, you have to be responsible to the authors and the journalists, whomever you're working with, whomever you're expressing. Be responsible to them. Be responsible to the story. Be responsible to the author. After that, you have to be responsible to all the relationships that make up whatever it is you do, whether you're a violinist, you're a musician, you're a singer, you're a painter. Be responsible to the relationships in your life, because nothing is attained alone. We do nothing in this life alone. Everything is predicated upon human relationships. And the one thing you find out when you're a performer, often many performers think in their head that they are the sole reason that no, it's not that at all. It's so all being the humble and... You know, you are a product only of the other energies around you, you know. I am only reacting to your energy.
It's a fact. It's a fact. Can you tell me something about your relationship with Will? The relationship with the director and my relationship certainly with Will is a unity of a point of view. Okay. A point of view about whatever the story is. So with the writer, Marco, with Will, the director, we've honed the point of view of what is the direction, what is the point of view of this story? What is it in this story that we want to evoke for the audience to understand? Where do we want to take the audience on this journey to maybe learn something? Okay, so it's an action genre film, right? Yeah. But maybe there's something we can glean from the script that can illuminate an audience, maybe open their eyes to something they didn't think about. And that's very important for the actor and the director to constantly work with that in mind. What is it you want to glean from the story that informs the audience on another level, not just an emotional level, but maybe a philosophical level, whatever. Last but not least, since you travel a lot and you are a traveler of the world, I'm curious about the relationship with your family. How do you manage to have a good relationship with them? Are your kids maybe involved in film industry? You asked that because I took a very active role in the journey of my daughters. And I was very lucky in my life because I took them many, many places in the world with me while I was working. And I also took them many, many places, you know, on vacations. I spent a lot of time with them traveling. And that's just my obligation as a parent. But it was an amazing life experience. And often, you know, I often think, what would I like most in my life again is to do it again. Even though they're grown now, I would want to do that again. Or if I have more children, I would want to do it with them. But to me, it's funny you mention it, because it's one of the most fulfilling aspects of being a parent is to have that experience. Okay, thank you so much. Thank you. I enjoyed the conversation. Thank you. Thank you. Faleminderit. Faleminderit. Në fakt, unë nuk kënaqa shumë, përveç se përfundova me ca pasoja. Këto janë efekte tensore kur bën mountain biking, po gjëja që më pëlqen më shumë është fryma grupit, edhe fakti që në një fund dite si kjo, kupton që të rinj nuk janë vetëm ata të kafeve të bllokut, po dhe ata që vinë për shembull në Shebenik, një zonë cilën nuk do ta kisha vizituar për shembull nëse nuk do të ishit bërë sebeb ju. Grup shumë i lezetshëm, nuk do të ishit po kaq i lezetshëm pa xhojin mes. S'do ishit fare të besueshëm, po
Ej, se ju nuk ishit kaq të turpshëm gjithë rrugës. Njerëzit që bëjnë mountain biking, tha shumë anglisht. Sport tjetër. Gjaja. Po, kam përshtypjen se cili ka nga një histori vetëm personale se si është bërë pjesë e grupimit. Po, Enidi, i cili është një nga iniciatorët, kam të drejtë kur them kështu? Okej. Ka historinë e vetë Kosova. Po shqipon. Po, paka shumë gjithë kanë një histori pse kanë filluar biçikletën, ndoshta të gjithë ne që të vegjël kemi pasur një marrëdhënie me biçikletën. Është vërtet. E kemi rigjetur këtë pasion në adoleshencë përsëri. Tani kemi po e shtojmë me pjesën turistike, do të vizitojmë sa më shumë natyrë shqiptare dhe biçikleta na ndihmon shumë për këtë pasion të ri që kemi zbuluar. Kush s'ka ditur t'i jap biçikletës nga ju edhe është bërë sebeb kjo dëshira për adrenalinë që... Adrenalinë më duket. Ja, e kemi mësuar që të vegjël. Nuk më të dalësh direkt në mal duke mos ditur t'ja për bicikletën. Sidomos me këtë lloj terreni. E qartë. Në fakt, kur njerëzit shohin bicikletat, mendojnë që çdo gjë që rrotullohet rreth bicikletave është e njëjta gjë, por nga ana tjetër, mountain biking, pra një lloj mos ta them. E thash edhe në fillim, them drejtën, që gjëja që më pëlqen më shumë nga i gjithë kjo është grupimi, energjia që t'jep grupi. Por sikurse t'jep energji, fakti që ju bëni udhëtime bashkë, kaloni kohë me njëri tjetrin, kam përshtypjen keni mësuar t'i duroni edhe tekat edhe vestet e njëri tjetrit. Edhe kur jemi pak më ta ngadalë se sa tjerë. Edhe kur jemi më shumë, sepse sa më shumë aq më teka ka. Kush është më i pabindur i grupit? Diri. Kështu që unë rri në fund nuk ka problem. Ai pastaj është pak më predha. Zevzek. Edhe ai ka probleme shumë. Ka probleme shumë me grupin. Si kuptoheni me njëri tjetrin? Të tipit ka një njeri i cili udhëheq grupin kur bëhet fjalë për guida ose rrugë caktuara? Në fillim një në fund. Po, paga shumë vendosim rregulla para se të nisemi ose kur studiojmë hartën. E shikojmë që në qoftë se një terren është shumë i vështirë, e dim që Andi do jetë i pari për vështirësitë e terrenit. Nëse shohim që terreni është më i thjeshtë, kombinojmë me njëri tjetrin që të rrit dikush në fund që të presim mend ngadalë dhe kështu. Varet dhe nga madhësia e grupit. Nëse kemi 5 veta që njihemi, nuk është problem për të koordinuar njëri tjetrin. Nëse kemi 30 veta dhe të rinj, aty pastaj duhet të fillojmë të koordinohemi. Duhet lëmë një fund, një fillim. Kemi pas duhet zhofim. Ndihmën e shpejtë. Kemi pas një rast që kemi qenë 50 veta. Edhe ishim ndarë 5 grupe, besoj. Dhe 5 grupet kishin nga një guidë, domethënë që mundohemi që t'jemi me radio gjithkohës, kemi komunikim, ku është njëri grup, çfarë probleme kanë. Gjithmonë ndodhin probleme, nuk ka asnjëherë që t'jetë nga fillimi në fund pa sikur pa një çarje gomë ose pa një rrëzim është pjesë e sportit si ndodhi. Ti e bën të duket kaq e lehtë dhe e natyrshme, ndërkohë që ata që e shohin nga jashtë kanë përshtypjen friksohen. Unë e para, po besoj që e superova me sukses këtë të sotme. Çfarë do t'rregosh në Tiranë, se po su vrave thosh kam lëviz fare do ishe në Tiranë. Dohemi që bëhemi sa më shumë pjesë edhe të paktën jo të çamë, po për të bërë pjesë për t'treguar që kemi qenë diku jashtë Tiranës, pjesë e veshjes. Për të përballuar disa lloj terrenesh, normalisht ka nevojë për një fazë përgatitore dhe stërvitjeje. Ku stërviteni edhe si është kjo gjëja? Tirana është normalisht në thynat e Tiranës. Tirana është shumë e përshtatshme për stërvitje e mountain bike, është rrethuar me kodra, me mal, mali Dajtit është i mirë relativisht. Kodrat gjithashtu janë me terren shumë të favorshëm për biçikletat tona. Edhe distancat janë goxha gjata, për si sesion servitor është shumë i favorshëm pothuajse në gjithë rrethinat. Gjithashtu edhe vetë parku i liçenit artificial Tiranës është i përshtatshëm për një xhiro mbasdite edhe për çlimin e muskujve ose për një nxemje e përdorim stigjet nëpër kodra, jo në jo pjesën, po pra. Unë jam kurioze të di në fillim sa veta kanë nisur këtë aventurën e ciklizmit të malit. Në grupin tonë kemi nisur 3 veta,
Dajti ka qenë ai që na thriste për ta provuar mountain biking. Ka pasur shumë dovi, por kur je grupi i vogël është vërtet shumë e thjeshtë për tu menaxhuar. Ajo që që ndodh më shpesh në mountain bike është që ngel në mal. Duke qenë se nuk e di ku do shkosh, qa rrugë të pret. Në shumicën e rasteve kemi ngelur e ka zënë nata ose më jemi vonuar shumë nëpër katunet e Tiranës. Edhe kemi humbur. Për paktën ka ushqim dhe ujë. Ka ujë. Ka gjiz. Ka gjiz. Pastaj në mountain biking në Shqipëri ka hyrë shumë herët, edhe ciklizmi përgjithësi është shumë kemi kulturë në bicikletë. Edhe ka pasur një periudhë shumë të artë të ciklizmit të malit, pjesa vitet 95-96, pas 97 pati një periudhë pauze, pas viteve 2000 pastaj filluan pothuajse në gjithë qytetet që kishte grupe të vogla që dilnin edhe eksploronin malet. Normalisht është sport shumë i ri dhe bicikletat të rejat janë më të përshtatshme. Më përpara kanë qenë shumë të këqija dhe bicikletat. Nuk t'jepni mundësi që të bëje kaq shumë sport sa që bëhet sot. Tani grupet janë krijuar, pothuajse në çdo qytet të Shqipërisë ka një grup që del. Ne mundohemi që të organizohemi në formë grupesh, secili grup ka vënë një emër, ka krijuar një logo. Si quhet grupi juaj? Grupi jonë është Mountain Bike Albania. Ja kemi vënë emrin që i përfaqësojnë të gjithë. Work it, baby. Atje të prita unë ty, tani ndruam rolet. Erdhëm në vendin tënd, te fusha, do stërvitemi një çik bashk. Të është të po aty në këtë formë, po kam frikë. No, mos ja fut kohë. Mos si e fillon stërvitjen? Ja, bëjmë disa gjiro këtu. Pastaj bëjmë xemin. Stretching, do ushtrime. Sa vite mban mend stërvitje te kjo fusha? Ja, këto kam 15 vjet stërvitje. Ashtu, ha? E mbaj mend stadiumin e vjetër. Çka kena hek, më sonë kur filloi të u bë ky, si bashim stërvitjen pedonale. Bëni stërvitjen pedonale? Te gurat bën stërvitje? Po se dia që vura janë në Kapitistani. Bashim stërvitje aty. Por që se di këtu, domethënë kur vi këtu nihem si në shtëpi tem, a kupton, si me kanë shtëpi. Jena mësu këtu jena rrit. Përveç se je stërvitur, kam përshtypjen shumë shpesh ka ndodhur ti je ulur në shkallët apo në ndenjëset e stadiumit. Po jena ul domethënë vetëm kur ka pas neshje. E qartë. Se jena edhe tifoza, vllaznis. Sporti që ti bën ti the që është sport individual edhe do të duhet që të karikohesh vetë edhe për energjinë, edhe për pasionin, edhe për egon. A ka rëndësi ndjenja që ti merr nga publiku në momentin që ke njerëz që të suportojnë kur ti je aty duke konkuruar? Po shumë, normalisht po ta shpjegoj edhe tash në Beograd. Unë kisha familjen teme dhe shoqërinë teme aty që ardhëm po. Unë deri në cimin e fundit nuk i kisha burej, sepse ishte stadiumi plot me 12.000 vetë. Dhe deri në cimin e fundit unë isha i treti me rezultat. Në cimin e fundit se di niva të bërtit fort edhe ishin çu tan kom, jepi izo. Se di mora një forcë, një mora kurajo, domethënë mora. Thuaj që ka ndikuar edhe ajo? Ka ndikuar shumë. A fillojmë stërvitjen? Fillojmë. A të bëjmë çik vrap? Je gati? Gati jam unë. Tani stadiumi në fakt duket shumë i bukur, i tërë, i rrethuar, i rregulluar, po kam përshtypjen nuk ka qenë gjithnjë kështu. Ke pas situata të sikletshme në të cilat ka ndodhur gjatë këtyre viteve stërvitje?
Situata si klesh me kina pas, po ma shumë me thonë deri nga kënë situata qesharake. Të tipit? Të tipit për shembull, kur bashim gjithë të servitje, se kina kanë shumë veta, kur nisë njëni sërta ne, tjetër nisë këtu, si ishim shumë këllëbëk, u shkapeqin ku e me njëri tjetër. Me njëri tjetër. Dhe me thonë, vetëm rritë tanë, mas nëjë tanë stadiumit të qesh. Njerëzit janë shumë të rëndësishëm se t'japin energjinë që duhet edhe motivimin për para garave të rëndësishme. Po kam përshtypjen pa besim, nuk bëhet asnjë gjë. A beson ti në ndonjë fuqi tjetër të tipit të besosh fort në Zot, apo të kesh ndonjë ritual tënd, diçka të cilën e bën gjithnjë përpara një gare të rëndësishme? Faktikisht pa besim nuk ecet. Unë besoj shumë Zot dhe kisha, domethënë sidomos te kjo garë, unë kisha shumë besim se doja arrisha. Ashtu? Nuk e di pse, po më karikunen edhe fjalët e njerëzve, shumë njerëzve. Por ka disa momente kështu të pa bukur, domethënë që më uroshin kështu në Facebook që përpara finales, përpara kualifikimeve për finale më shkruajtën uroj tha që të paktën tha të ishte deri në finale. Edhe unë niva pak keq me të ndajtë, se unë pretendosha për kampion. E kuptoj, ndërkohë që pritshmëritë ishin pak të ulta, duke marrë parasysh, sido që t'jetë që jemi një vend si Shqipëria. Që ishte Europë, edhe ata thonë kështu, uroj që të shkosh të paktën deri në finale. Të paktën. Ti është mua din si marrë dhe thash, ta po e shohim. Ta po e shohim, pra cili ka qenë komenti më i çuditshëm që ke marrë pasi ke mbaruar garën edhe ke ardhur me medalje? Të tipit njerëz që nuk kanë besuar tek ti edhe pastaj e kanë parë që ti ke dalë kampion. Çfarë kanë thënë këta njerëz mosbesues pasi ti ke marrë atë medaljen? Ti është në kërkojnë besu shumë veta, edhe kur kam dalë, kam pasurime të ti çma nuk kretë më zi, që e ti kështu. Ashtu, si ka mundësi që arrit me dalë kampion e Europës. Familja Binaj? Si e Flor? Kjo është Krena. Unë për këtë kam ardhur në fakt. Përpara se të vija, kur po i thosha njerëzve që po shkoj tek Flori, kishte një lloj kështu konfuzioni dhe dyzimi vërdall te cili Flor po shkoja, se jemi mësuar gjithnjë të njohim me një emër caktuar të personazhit portokallis. Kur i them polici portokallis pastaj, okay. Ai Flor. Ai Flor, po më vjen shumë mirë që të gjeta në këtë dimensionin tjetër tënd. Shumë faleminderit dhe ti që erdhe dhe u bëre pjesë e kësaj kohe, cili se dedikoj jo vetëm familjes, por edhe punës. Absolutisht. Ke 2 fëmijë të mrekullueshëm që nuk të pas kanë lënë gjë, pavarësisht se mamin e ka një yll të vërtet. Po, Krena njerë, këtu fillon kanë përshtypjen edhe procesi yt i krijimit? Këtu fillon që dielën procesi i krijimit, sepse ndërkohë që shohim portokallin, unë vras mendje çfarë do bëj javës tjetër. Dhe ndërkohë që më vjen mendje 100 ide si buqet mimozash, duhet të marr patjetër laptopin ose celularin të shkruaj sepse i kënaq është kjo ideja shumë e shpejtë. Dhe ndërkohë që shohim, ndërkohë ka rast edhe hap laptopin, filloj shkruaj, edhe nuk shijoj as pjesën tjetër të shfaqjes. Ndodh edhe kjo. Po, ndonjëherë vjen edhe Krena kështu si shall ose si gjarpër, edhe nga krau tjetër duhet të merresh edhe me familjen. Të japësh muhabet, se mërzitën e jama, se ky vetëm aty e kam menin. Ti vetë si fëmijë si ke qenë? Unë kam qenë fik si Krena. Nuk kisha turp, pastaj kur bësh shumë veta kisha turp. Më pëlqente të bëja gjithmonë njerëzit për të qeshur. Haja dhe shpulla për këtë gjë, sepse isha turp, ti je karagjos. Ashtu ë? Nuk je si gjithë fëmijët e tjerë, ti je karagjos. Ha, ta bëj babi gjipër. Jo, më thash kotun, Kështu kam qenë dhe unë mistrec. Edhe... Mirë po, kjo gjë... Dhe ja bësh Jonës gjilpërën? Unë se përballoj. Bëja Jonës gjilpërën. Ku do ma bësh? Bëja këtu ke kofsha. Te kofsha. Bravo. Në momentin që je personazh publik dhe del në televizion, në një farë forme e pëlqen që ti jesh protagonist. Më përpara ca viteve, përpara se të zbulojë që ishe ky Flori i portokallis edhe i pjesës vizive të gjest, e ke pasur qef protagonizmin? Ke qenë ti njeri kështu protagonist? Normalisht kam qenë tip protagonist, sepse nëpër tavolina kisha qef që isha unë ai që të bëja gjithë të qeshur, isha unë ai që dija të imitoja të gjithë, edhe
normalisht nuk është se sulmohesh as shumë, sepse thonë mos e Flori ti ton. Ta. Edhe ky sens protagonizmi është i pa ndashëm tek një njerëz që do të bëjë tjetër për të qeshur, do të tërheqë vëmendjen. Më thej që i gjithë procesi i krijimit nis në shtëpi, ama unë shoh që edhe krijimet e tua e kanë mbushur plot shtëpinë. Është akoma bosh, Ashtu se ka shumë të tjera. Kemi goxha punë, unë vazhdoj punoj gjatë kohës lirë, Sadina ka goxha punë që ende nuk i kemi vënë, sepse vëmë në jetë 2 ëngjë njerë, tashi kemi kohën që të mbushim hapësirat boshe. Dhe Sadina ka qenë në lice po ashtu? Po në lice dhe në akademi. Okej. Atje jemi një orë. Më tregoj një çik, se për këtë jam një çik kurioze. Si ka nisur gjithçka, kjo historia juaj e dashurisë? Kur unë isha në vit 4, shoh Sadinën. Se si që do thoshin çunat, kape një mis më çon, ha? Mis u bën brapa. Okej. Sadina ishte në vit parë i lice, isha në vit 4, edhe kur e pash pata një kështu, po kjo. Dhe është ai zëri mendjes që edhe ai ka mendimin e vet që thotë, kjo është. Ai thotë kështu, kjo është. Dhe mbasi farë kohë u lidhëm dhe kemi paka shumë po aq vite bashkë sa që kemi edhe me portokallin. Ashtu, Po. Shumë interesante. Është paka shumë një muaj diferencë. Po mirë, unë e kuptoj që mendja jote tha kjo është, po si ja bëri Sadina të pranonte ty. Të tipit si ke propozuar. Po tani dhe zëri kokës saj do këtë thënë i gjatë mirë, përderisa mund mos këtë thënë ky është, po mund t'i këtë thënë se gocat e shumë zjuta. I ka thënë kështu zëri saj i brendshëm. Zëri ti i brendshëm ka thënë kjo është, kështu që më rregulli. Kështu u lidhën zërat e brendshëm. U lidhën ata, u lidhën dhe ne. Po më tregoje për këtë pjesën e krijimeve të tua, po shoh kështu super larmishmëri, duke filluar që nga Homeri, Simpsons. Dhe deri tek mitologjia, apo jo? Jo, ata janë, domethënë, personazhet e atentateve që i kanë bërë një poste si realizmi socialist. Këta Simpson i kanë bërë me tatuazhe si mafia japoneze. Këto janë punë që i kanë bërë gjatë kohës lirë në Portokalli. Pra, ai gjysmëorshi 20 minutë që kemi. Mos më thuaj. Do me thënë ti ato gjysmëorshin që njerëzit shkojnë marrin sanduiçe edhe pinë edhe hallakatën aty në këto. Unë ndërkohë pikturoj. Sepse s'dua ta çoj dëm, sepse nuk është se kam shumë kohë për të pikturuar. Dhe gjysmëore sot, gjysmëore javës tjetër, gjysmëore javës tjetër, mblidhen ato dhe bëhen këto punët që i sheh. Kjo është më e fundit që është krena, duke punuar në celular, duke parë celularin. Fantastike. Të jemi të sinqert, e kam Sadinën këtu përpara, guxoj gënje po deshe. A ke qenë nga ato baballarët që është zgjuar edhe në mes të natës momentin që ka pasur? Patjetër që jam zgjuar, po kam fjet prapë. Po normalisht jam zgjuar dhe unë kam bërë dhënë detyrën time, aq sa mund të bëj. Unë kam pas një gjumë shumë të rëndë. Okej. Por gjumi tashmë, domethënë mbasi bësh me fëmijë, gjumi është si puna çakmaku, mdes për një herë. Po pjesën më të madhe të shtëpisë dhe për fëmijët merret normalisht Sadina. Unë i tregoj gjithmonë si në lashtësi, se ja them gjithë këtë. Në lashtësi gruaja rrinte në shtëpi, rriste kalamojt, burri hikte vriste mamuth, sillte mamuthin. Ja ku është mamuthi, ta pjekim, ta skuqim, ta hajm. Kështu që për momentin është kjo gjendje. Pastaj në fund ti përfundon duke u ngrënë pjesën më të madhe të mamuthit, ë? Po çik palcën do janë. Bravo. Do më tregosh ndonjë gjë për shembull, a ke ti ndonjë gjë që ke shkruar këtë javë? Për shembull këtë javë që është dirama me këshilltarët, një batutë thjeshtë. Kryeministri thotë si ta bën gjem një zgjidhje që të mbyllim protestën e opozitës. Edhe një nga këshilltarët thotë, "U them ti çojmë ushqim të skaduar, që të hajmohen edhe dalin gjithë nga çadra." Dhe kryeministri thotë, nuk bën, shqiptarët kanë 26 vjet që hanë ushqim të skaduar dhe jo vetëm që nuk i bën gjë, po janë bollë më të zgjut. Zot. Ajo është një pikturë që kam nisë 16 vjeç kur kam qenë lice dhe nuk e mbarova dot kurrë, dhe është e pambaruar. Si ka mundësi se ti më the që je nga këto njerëzit e organizuar që nuk e lëkon të iki? Po e nisa, po nuk po gjeja dot atë frymëzimin e dur për t'i hyrë prapë, sepse të punosh me vaj nuk është kollaj, do që minimumi i turesh 5-6 orë në ditë. Po 5-6 orë në ditë unë nuk i kisha më. Dhe kam lënë për gjysmë, po prapë më pëlqen si gjendje dhe kam lënë ashtu. Ka miq që vinë, e thon çash vëlla bëja të thithkën, se e ke lënë pa thithkën. Nuk e shohim dot, bëja të thithkën. Mirë, po unë nuk e gjej dot mua të frymëzim, sepse ndërkohë kam
100 gjëra të tjera, kështu që ka mbetur ashtu. Edhe mjaft interesante se është një arsye më shumë për të pyetur njerëzit kur janë këtu. Është si ajo Barsaleta që shkon njëri në muze të artit modern, edhe duke parë këto gjëra ti bin syzet, edhe nuk e ndjeu. Dhe vinin njerëzit bënin foto ke syzet sepse kujtonin se ishte vepër e madhe. Ndërkohë vjen ai dhe thotë, "O vllai se kam lënë syzet në njëmi çik." Je njeri me të vërtet i organizuar, nga gjithë shka më tregon si e shfrytëzon kohën tënde. Dita jote në mëngjes kur fillon? Fillon në 8. Përveç se ke ndenjur pa gjumë gjithë natën duke u kujdesur për djalin, përveç se atyre raste. Unë nga që fle shumë pak, i them vetes gjithmonë që ti fle, jo, zgjohesh dje dhe fle nesër. Ashtu ë? Aq shumë, domethënë kap gati 3 ditë. Aq pak fle. Po dita fillon në 8 kur çoj gocën në çerdhe. Pastaj nga që shkoj shumë herët në punë, kam kohë bëj qoftë një vizatim, qoftë një pikturë, qoftë një material teci përpara, ti vër gjërat përpara. Madje edhe orën e mbaj 5 minuta përpara. Vërtet? Po, sepse gjithmonë do dalin papritura, edhe duke qenë se i vë 5 minuta përpara, i gjithmonë në kohë. Do kishe qef për shembull që ta krenën ta aktivizoje dhe ta shije ndoshta pas disa viteve në ndonjë fushë të artit, se të gjitha gjasat shoh që i ka. Unë kam qef që... Imiton ato. Po, imiton kërcimtarët. O, zot. Unë kam qef që krena ti eksperimentoj të gjitha zhanret, qoftë muzikën, qoftë artin, qoftë pikturën, qoftë recitimin, edhe sportet kam qef, sepse dua që kohën e saj të lirë kur të rritet, ta ketë shumë dëshirë ta kaloj me sportet dhe mos bëhet pre teknologjisë, siç janë këta që shohin të tjerët që luajnë dhe nuk luajnë fare vetë. Dhe kam qef të mësoj sa më shpejt notin, bicikletën, të luajmë me top, vrapojmë, gjitemi në përpemë, të gjitha gjërat që kemi bërë ne kur kemi qenë të ri, që sot nuk janë shumë kushte. Në fakt nuk është çudi që shtëpia e një piktori, dhe këtu nuk po flas për Edi Ramën, po për Florin, të jetë kështu si ekspozitë më vete. Super, më bëjnë... Këto janë punë që janë bërë ndër vite. Kjo është 2006, të dyja. Kur dilnim me Sadinën atëherë që pinim kafe, rrim, hajde bëjmë dhe një portret. Ky më pëlqen shumë, kjo këtu, fantastik, po. Kurse ky është portreti i parë që i kam bërë Krenës, ka qenë afërsisht 1 vjeçe, rrinte kështu gjithë neva. Pastaj këto janë grafika që këta e ka bërë Sadina, me teknikën e aquatintes dhe aquafortes, me plak zinku që e fut në acid, që e gryen, është një teknikë shumë e gjatë me bëj shtypje, fut ke rogi. Kush është më kritik nga ju të dy? Ti. Unë njëherë më duket sikur e tëproj. Të proj? Po më pëlqen të jem kritik sepse trysnia ndonjëherë, fjala urtë thotë trysnia e madhe bën burin diamant, kështu që trysnia ndonjëherë duket sikur të fut në një qorsokak, po në fakt nxjerr diku që ti nuk do dilje lehtë e lehtë. I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Hey, përshëndetje! Pa filtër është gjithnjë në kërkim të eksperiencave të reja. Sot kemi lënë pas kryeqytetin kaotik për të karikuar paksa baterit, sepse në zhurmën edhe dinamikat e jetës të Tiranës, me aq shumë angazhime sa kemi harruar të provojmë ndjesinë e gjërave të bukura, të paktën kështu na thanë ata të Albania Rafting Group. Një ndjesi e paharrueshme, ajo që përjetohet në kanjonet e Osumit.
po për ta provuar për së afërmi edhe për t'i ndjerë vërtet këto emocione, hajde shkojmë dhe lundrojmë bashkë. Përshëndetje dhe njerë, unë jam Blerina, mirë se erdhët në Skapar, ne këtu jemi bus kanjoneve të Osumi. Do bëjmë së bashku rreth 12 km rafting, si që mund të shihni, niveli I ujit është mesatar nën mesatar, kështu që ju do keni më shumë kohë të shijoni bukuritë e kanjoneve dhe nuk ka shumë rrëmbesa të forta ose prurje të larta të lumit. Tani do t'ju japim disa instruksione të cilat duhet I keni ndërmend gjatë gjithë zbritjes sonë në lumë, në mënyrë që gjithçka të na shkojë në rregull, sipas gjitha parashikimeve dhe ne të kemi vetëm merakun e qefit dhe të argëtimit. Kujdesi toja ti e kalo këte mos përplaset. Është një nga gjërat më të bukura që kam bërë ndonjëherë. Fantastike, s'kam fjalë fare. Po dritem. Kjo është ujvara më e madhe e kanjonit. Kanjoni ka 8 ujvara. 8 ujvara. Kjo është ujvara më e madhe dhe kjo është pakzuar me emrin ujvara art. Kjo se peti kur dolën tek kresa, bjedhi godet në ujvar dhe reflektoi dhe bëhet e verdhë komplet si art. Kjo ka dhe një legjend tjetër. Kjo quhet ujvara e të dashuruarve. Mos më thuaj! Të gjithë të dashuruarët që vinë këtu dhe fytën poshtë ujvarën dhe dhurojnë puthjen e tyre, ata ngilen për herë të dashuruar gjithmonë që do të jetë bashkë. E pas ka humbur kot. Tu kemi patur dhe kurorëzime, fejesa, që dhe vinë këtu dhe deklarojnë që janë të dashuruar, në shkëmbejnë unazat. Fantastike. E më thuaj për kuriozitet, sa herë e ke përshkuar këtë lumë? Mund të them që me modestit e me mira herë. Me mira herë. Edhe më tej që ke të njëjtën ndjesi, sa herë e shet të njëjtën pamje? Sa herë që shoh të ndjesi, kam të njëjtën ndjesi që kam parë për herë të parë. Të vjen keq që nuk e ardhur me të dashurën tënde këtu, se thonë se nëse puthesh poshtë ujvarës, do të thotë që dashuria juaj do të zjasë për gjithnjë. Se dhja këtë, po... Herës tjetër. Në fundin e një dite si kjo, cila do t'jetë gjeja që do të mbesi në mendje? Çfarë mendon ti që është gjeja që lë më shumë gjurmë? Gjithë kanjoni, se pricat ishte ka që bume të drejtë. Ta bëj pyetje? Ka di që kishe dashur. Qa? Po kodë mërë I rash edhe unë. Atër kë është gushtica me ngushtë e kanjonit, arrin në 1,80 m. Kujdes se këtu janë 15 metra thellësi.
Kjo është loja. Loja është që për çdo përgjigje gabim që ti do t'japësh nga ky quizi, që unë kam përgatitur, në fakt që interneti e kishte të gatshme në lidhje me astrofizikën, do pish nga një shoc. Kjo është një situatë ku ti fiton gjithsesi, me aq qef sa e ke pijen, do thoshin kolegët e mi. Por nëse ish kolegët. Nëse vërtet, por nëse ti unë fitoj dhe ti gabon, do më thënë, unë ja dartë ajo gjë dhe pish ti. Tani ky është emisioni im dhe unë s'po vendosem në pyetje. Jo, po njëri në dy të pi, nëse unë gaboj, e pi unë. Nëse ti gabon e pi ti, nëse ti fiton e pi unë atëherë, kështu e bëj. Po kjo është pak me të futur tash, po hajt më. Pse? Po se unë mund edhe të zgjinjej, për shembull që unë gaboj se vetëm për ta pirë atë. Megjithatë hajt i përmbahem formulën se shkollimin tim të drejtë. Mirë, shumë bukur. E nisi me të parën. Jepi. Me zi po pres gaboj. E tmeshme. Rruga jone e qumshtit, pra kjo galaksi, çfarë forme ka? Ka formë elipsi, formë spirale apo formë të parregullt? E para nuk quhet galaksisë, është ndërkombëtar, është inglisht e kodjon, quhet galaktika jon, që quhet rruga e qumshtit, ka sigurisht një formë spirale. Toka, sistemi jon diellor ndodhet diku në periferitë e asaj gjës. Dhe jemi diku në një vrim e zezë në epiqendër galaktikës, diku të 220 milion vite dritë larg, të bëftë mirë. Kështu që mund të gati tjetër? Uroj mos të vazhdojmë me këto ritme. Jo të shuk. Sa nga galaktika jon ti mund të shquash në qell natën? 10%, 1% apo 0.0000003%? E para njëri jo nga galaktika jon, por nga sistemi jon diellor dhe kryesisht nga toka. Nga ne, ose nga Hubble kryesisht që ka teleskopët që janë në atmosferë, sigurisht ne mund të shohim diku te 3% galaktikës son. Por kjo sigurisht është plus minus, sepse unë nuk e di nga ke marrë testet. Jo, kjo është me të futur në fakt, sepse unë e gjeta. Jo, ti se gjeta. Jepi. Që nga eksperimentet që na fillim, po mimi ja punë me qeve ka unë gaboj. Ha, gëz. Sa galaktika janë të observueshme, pra të vrojtueshme në univers? 100 milion, 200 bilion apo 1 bilion? E para kjo nuk ka një shifër të vërtet, por aj sa kemi arritur ne deri tani të paktën që nga momenti i parë Big Bangut që ka daton diku te 13 miliard vite më herët, janë diku te 200 milion galaktika, domethënë. Por ky nuk është një numër eksakt. Se ja e hëngra prapë të dytën. Drita në një vit udhton 9460 miliard kilometra. Kjo është e gabuar apo e vërtet? Po kjo është pa lidhje tani, se megjithatë mesi ta çoj deri në fund. Shpejtësia e dritës është afërsisht diku te 300.000 kilometra për sekond. Tani shumëzohet për 60 sekonda, shumëzohet për 1 minutë, shumëzohet për atë. Kaq, domethënë pyetja. Okej, sa udhton drita për një vit? Po tash, foki tash, nuk mund ta tash, për një sekondë është 300.000. Po jo mos është pa sens kjo, se mund të ketë, nuk kam një llogari tash i kështu një astrofizikan që nuk di të bëj 3 shumëzime matematike, të lutem. Po jo më shpirt tani se disa sekonda ka një vit tash. E kupton, do shumëzoj sa sekonda ka një vit me 300.000 kilometra tash. E kupton tash, do ta bëjmë për momentin. Kështu që? Kështu i hëngra unë. Ai që s'ka kokë ka këmbë thon. Ishte gjysmë pra, ishte gjysmë. Lutem pije deri në fund. Po jo, ishte gjysmë se po pi me vërtetës, ta gjysmë me ujë paktën. Okej. Galaktika Andromeda është 2.200.000 vite dritë larg nesh. Kjo është e vërtet apo e gabuar? E gabuar. Nga shumë pak. Kjo është e vërtet. S'është e vërtet pra? Oh, tani. Kush Andromeda? Andromeda, po. Sa e kemi? 2.200.000 vite dritë larg nesh. Jo, është e gabuar. E para njërë nuk e di se kur... Vëllashë më tash. Kur... Jepi. Qa ti me vërtet e ke, po jo se bësh një gjysëm për gjysëm. Jo se gjysëm. Jo pra i qatë gjysëm. I këse të takoj, këvi njerës pasaj dhe të dali të fillut. I këse kap e i fasma e din qunë ato bërtas kozë idiot. Zvije me vetën pasaj. Edhe t'imagina që kam akoma pyetje. Dhe ja po imaginoj. Kush është planeti më i madh në sistemin ton diellor? Jupiteri, është 1330 herë më i madh se Toka. Është një gjendje gjysmë, në fakt është i gaz, por gaz i presuar me shumë miliarda paskal. Fike pak të kamerën, ta mbushim të gotën me ujë që ta pijmë. Kush, çka gotën me ujë? Unë piva gjotë e pish tamam ti këtë. Jo, nuk e pi, unë se nuk vazhdo me intervista. Pije këtë di, bëni drumu, do e pish.
Dhe pise ishin të gabuar të dyja të unë i gjeta dhe hajtë e hëngra këtë. Ke filluar ta mbash te kilen. Vazhdojmë të pyetja tjetër. Dhe pyetja fundit, po të kursej, se po më dhimsesh. Po, është e vërtet. Okej. Kush ishte i pari që propozoi që galaktika po zgjerohej? Einsteini, Kepler apo Hubble? Tashi, kjo është pak kështu si me gjys spec në fakt, sepse Einsteini heci mbi gjurmët e Keplerit. Kepleri daton diku në shekullin e 17. Einsteini është në fund në 1905 për relativitetin special. Hubble është më vonë, edhe ka kryesisht është marrë me optikën dhe observimin e asaj, po Kepler e ka filluar, edhe e zhvilloi Einsteini. Është Hubble. Ja fut kot më lajë. Liku kjo. Tu vjell lajë, farë shumë. O, kape, skup. Qashku njërin tu jetër ka di 6 kape, o vlajta ndimoj. Jo, ty kape. O daku po vdes, jo, unë tu vjell tu. A di, vazhdo, sikrat. Gjeja e parë që bën në mëngjes sa po zgjohesh. Se them dot. Mendova që duhet ta ezauroja këtë pyetje pas gjithë këtyre tekilave. Pa nuk dem ka që ulloja milionave që unë po ja aktroj pak, po mirë do ta them pra. Pa jo mi se s'është dhe aq e bukur. Ha, çfarë bën? Bëj një fund. Si më zgjon njëri. Gjeja më e mërzitshme e kohëve të fundit. Të marrë shumë lek. Kjo është gjë e mërzitshme. As ti vetë se besove këtë që the. Seriozisht. Unë se besova? Po. E ti të shqip e dim ne. Të gjithë ata që i kanë lek Borç Kastros, jo, këtyre i. Kush u lami? Ulan, pra s'ka nevoj për lek. Dy ty thënë dhe emra tu, gjo tjere, Valter. Vishaka. Nëse do doje të kishte kështu një talent ekstra, çfarë do doje të ishte? Të kisha mundësi të ndaloja kohën dhe unë të isha vetë në zhvillimin tim kontinu spacjo-temporal, të asaj që quhet rrjedha më vete asaj times, dhe unë të vazhdoja për shembull që ku të shkoja të vidhja, të merja, të bëja, dhe ti fusja në një cep. Për kjo më qëndro, ha? Edhe ta bëja prapë, kështu të ndaloja kohën domethënë. Tok, ta kisha në kontroll kohën. U si qesh? Ua qesh prapë. Vazhdo të qeshi. Do ta pim të dy këtë për fund të emisionit. Nja, po ta e jo të plot. Okej. Këtë për emisionin tat, edhe për jo bar. Mirë. Tani po që kemi se bëjmë. Mirë me limon të lutem. E ula pak të nëjtë. Se ti e maca që... Dhe me kaq ishte pa filtër. Gëzuar. Gëzuar, sa bukur. Ik me ikse mdeu me vërtet kjo. Se ta nisë mëngjesin me një njeri me super energji që dit i bëj të gjitha dhe i bën të gjitha mirë si Rena Kita. Faleminderit. Po sa bukur dukesh. Bukur? Ja jam përgati për të bëjmë bashkë. Po ndihem shumë keq tani. Kaq seriozisht i merr të gjitha gjërat në jetë dhe më vjen shumë mirë që pa filtër fare do të njoh ty në të gjitha dimensionet e përditshmërisë tënde. Fillojmë atëherë. Jo na kape raketën ndraj? Okej. Jo kështu. Kështu. Okej. Që e para? Kur kap topi, nxjerrë drejt fashe, t'jetë para, pak më para se trupi raketa.
3-4 duhet jetë pozicioni. 1, 2, 3, 4. Okay? Raketa duhet jetë gjithmonë e fiksuar, nuk duhet jetë kur e lirë. Se t'ikën raketa, t'ikën kyçi, shiko. Sa bukur. Sa kohë ke që e bën këtë? 9 vjet. 9 vjet. Tani e profesioniste fare? Tani e profesioniste nuk jam, po tenisi do shumë vite të mësohet. Ka shumë teknikë si sport, edhe është një ndër sportet më të vështira që unë kam luajtur. Ta luash siç duhet, ë? A gjen njerëz që të përshtaten edhe të vinë mbas fije, si i thonë në këtë drejtim? Të tipit që mund të luash edhe të përballen me ty? Femrat kam mësuar kohët e fundit që ka në Shqipëri që luajnë, po që aktualisht nuk kam luajtur me asnjë temë. Kryesisht shërbita me profesorin tim. Sepse unë kam shërbitje, nuk e kam thjesht e qartë. Kurioze jam të di, domethënë kjo indicia e parë, shkëndia, ka patur një lloj gjëje që të ka lidhur me këtë sportin. Se gjithë ne na duket i bukur nga ekrani ose kur shohim ato brohoritje. Ajo është fantastike. Ose ato fundet e 110 decibel ka fuqinë e zërit. Ashtu ë? Po, është një nga ulërimat më të mëdha në historinë e tenisit. Atëherë them që e vogël e kam pas qef shumë tenisin. Është një sport tash elitar, është një sport individual. E qartë. Edhe më pëlqen shumë se ka shumë filozofi brenda si sport. Është si jeta, ka dështimet, ka ngritjet, ka rrezimet, dëmtimet e veta, edhe që ti çohesh dhe triumfon pastaj në fund. Meqense se kjo është kështu klasa ime e parë, më ngushëlloj një çike dhe më thuaj cili ka qenë budalliku i parë, gafa e parë që ke bërë kur ke ardhur në fush me profesorin tënd. Tani, gafa e parë nuk e vaj mend, por një herë shumë herë jam dëmtuar, sepse është një sport që kërkon shumë vullnet dhe do shumë disiplinë. Si e kap raketën, ka shumë teknikë, po shoh që ka shumë teknikë. Që si duhet të ri, kapja raketës, se kapja raketës ndryshon në çdo pozicion. Si ndraj rever, kur del, ndryshon në çdo pozicion është i ndryshëm, nuk është se ke ti do ta kapësh vetëm kështu edhe do fillosh të luash pastaj. E qartë. Ka pas janë dy herë jam çar në vetur, se duke bërë kështu. Prandaj po më thonë ti mua Jura kujdes, po jam fut vetes. Tani nuk jam çar, po jam dëmtuar në vetur. Pastaj dëmtimet të ndryshme, më them të gjunjët, se është një sport që të kërkon që të gjujnë të kesh shumë të fortë. Edhe kryesisht pesha përqendrohet në pjesën e fundore të trupit. A duhet kesh një lloj konstrukti për të marrë me tenis edhe për ta bërë këtë sport apo jo domosdoshmërisht? Mendoj se duhet të jesh sportive. Sportive, kesh përgatitje sportive dhe mbi të gjitha të kesh vullnet, se po bate vullnet ke gjithçka. Bravo, shumë. Mbyllë dorën. Ka pa këtu, e mbylla. Po, ka për kështu. Tani bëj këtë këtu. Bravo. Ha, të kënaqësie. Si ishte ajo puna forcës? Duhet kontrollosh forcën kur e godet. Se kur bëhet loja serioze, pastaj aty merr forcë dhe fillon luan seriozisht. Zakonisht që ke parë këtij tenistë që dalin kështu, po, bëjnë blok. Shko, ka një hile që bloku nuk duhet të kaloj rjetën sepse quhet faull pastaj. Okej, kështu që unë duhet të jem maksimumi deri këtu. Edhe o zot sa rregulla, nuk di këtë mbaj mend më përpara. Linjër ky kyçi po më dhën vdiqja. Ajo që mua më pëlqen është fakti që tenisi është sport individual edhe normalisht në fund të ndeshjes jeti ajo e cila je në qendër të vëmendjes edhe egoja jote është gjithnjë on top. Të pëlqen për këtë fakt, a jeti nga këto njerëzit që duan protagonizmin për vete? Tani unë jam britsjap. Okej. Edhe kjo shpjegon gjithçka. Mendoj se është një gjë shumë e mirë pasi pak a shumë reflektohet dhe karakteri im, që nëse tek fiksionimet e kam fjalën, nëse u mendos për diçka, unë arri aty, jam si ditë që ngjitet në majtë të shkëmbit. Super. Edhe kështu, dhe për këtë mendoj edhe për tenisin. Nuk është se dua të jem në qendër të vëmendjes, por është diçka që mua më realizon dhe unë shkarkoj shumë aty. E gjej veten dhe kam një endorfin pa parë pastaj. Po atë bezdis apo të kënaq fakti që je ndër të paktët që e din në këtë vendin tonë, se pak e din edhe e luajnë. Kështu është një as në mëngë.
Tani unë kam parë dhe goca të reja, të vogla që kanë filluar kursën e tenisit, një nga cilat është dhe vajza ime. A, e ke filluar ta stërvisësh vajzën? E ka filluar verën e kaluar, sepse tenisi fillohet një moshë mbi 5 vjeç. Okej. Për formin e kyçit, ka rëndësi shumë pjesa e kyçit, për shkak të kockave, ligamenteve, të gjitha. Po që, pse jo, është diçka Absolutisht. Ashin pjo. Kanë super trup vajzat që merren me tenis. Kaq vite që ushtron kam përshtypjen që e ke kuptuar se në cilën pjesë të trupit bën më shumë punë kjo lloj stërvitjeje. Në cilën pjesë? Pa diskutim, në pjesën e poshtme të trupit, po pa lënë mënjan edhe kraharorin, pasi të zhvillon shumë. Ti e shef që tani të dhëmi shpatla, të dhëmi çdo muskul i trupit lëviz gjatë sport tenisit. Kështu që prandaj është një sport që pëlqehet dhe bën në lëvizje pothuajse gjithë strukturën muskulare të trupit. Si Sharapova që vërtet ke ndonjë kështu ritual, ndonjë gjë tënde që e bën kur luan tenis? Të del ajo, Dorima. Të del, po Sharapova e ka dhe një qik kështu për marketing, them. E ka se duke u lëritur, imagjinoni një fush në Wimbledon ose në Roland Garros kështu, që luan Sharapova, që shkon bën në turnet. A ke parë në ndeshje tenisi? Jo, po shumë shpejt më kam premtuar që do më të shoh. He takes me down deeper than I've ever been. Saj ka stiluar për shumë emra në këtë tapet të kuqt, 70 vjetorit filmit në Cannes. It's not your first time here in Cannes. It is my first time, actually. And you said that you already have done some good pieces for some artists who have been part of Cannes Film Festival this year. I have styled French actors and American actors from Hollywood who wore my creation. They walked for the red carpet. I have walked myself, so it was an amazing experience. How you find this place? It's amazing. I love the atmosphere. The people are lovely. The best thing that I loved about Cannes Film Festival coming here is that you get to meet people from all around the world. It's the best thing. It's amazing for networking. It's amazing. I met you. And yeah, I mean, I feel like coming every year now. What about your creations? Where do you get inspired? Or what about your style of dresses and pieces in the red carpet? So I specialize into red carpet gowns and tuxedos. I have been designing for Hollywood actors, for different Oscars, Emmys, Golden Globes, and a lot of my actor friends, they said that they're coming to Cannes, they would be wearing my creation, and then they invited me that it would be great that if you come here and experience how lovely and lively it is. So when I travel, that's where I get inspired. So I don't know, I mean, after this trip, I might come up with some other collection inspired by Cannes. Absolutely. I've seen a lot of celebrities wearing amazing dresses and outfits. What is your favorite outfit this year in Festival of Film in Cannes? I loved a lot of different creation that they wore and presented on the red carpet. The one which is really unique that really struck my attention was Rihanna's dress. She was all in white. That was perfect. Yeah, she's always laying the red carpet. And I love that she was wearing sunglasses. That's so unique. Normally, when you're formal, you'll just wear a attire which is completely formal, But she just slayed it, like you said. It was amazing, and people were talking about it. And one of the actors that I styled, T.J. Miller. So tuxedos are normally black and white. But I styled him into a yellow color blazer, and that came in top 10 looks. Oh, great! Cannes nuk vinë vetëm për të shijuar njerëz të cilët duan të bëjnë qefe, njerëz që janë vetëm të industrisë filmike, por dhe gazetarë në krye të detyres. Yes, I'm the one who's working. Okay. How do you find this place? It's my first time that I come to Cannes as a journalist, and it's really nice here. I have an amazing time.
I love it here. I've seen some amazing movies, and yeah, I don't want to go home actually. Me too. In fact, I want to mention that you're a journalist from Belgium. Yes. Yasmin is from Belgium, and hi. What's the most interesting thing you have seen these days? Yesterday I went to the killing of a sacred deer with Nicole Kidman. There were different reactions. Some clapped, where there was applause, but also some people yelled like boo. But I really liked it, and I think the controversy is a cool thing that there's a lot of reaction, a lot of talk about. So. What do Belgians think about the Cannes Film Festival? Well, I think there are a lot of Belgian people that are here, so Belgium is definitely represented. But I think that there can be more Belgian attention, because there are not a lot of movies that are selected from Belgium. I think two or three short movies, and it's not so much actually. So I hope for the future that there will be more Belgian people, not only as journalists but also as actors, as producers, and etc. Absolutely. I think the same for my place in my country too. Everyone, I think, yeah. Just curious, what's the most interesting thing you have tried in terms of cuisine and food? I'm gonna say a really bad thing, because I always search for the Italian places in France. They're gonna kill me. But I really love pasta. But I think what's typical French, wine. The French wine is the best, with some bread. It's really simple, and so the cheese, it's cliche, but it's just really good. Yeah, you definitely have to try it and do it when you come to France. Is there something you will remember from this trip, being in Cannes Film Festival? I think being a little bit starstruck, because you see some amazing actors, and I don't realize what I have seen, what I've done here. It's crazy. It's a crazy time when you're here. Yeah, I think when I go home, then it will be like, oh, I've seen Nicole Kidman, I've seen Adam Sandler. Yeah, it's not so being conscious about it. Yes. Enjoy it. Thank you very much, you too. Thank you. Thank you. Bye. I'm saying that I'm feeling pretty bad because you're so tall and beautiful too. Thank you. Katerina is your name. Katerina është nga Suedia. Is your first time in Cannes? No, it's my second time. Your second time. And how do you find this place? I like it. It's a good vibe. It's a lot of people. It's a lot of nice connections. But of course, it's very intense as well. It's a lot of things going on. It's never ending, and yeah. You're here for a special reason or just for fun? Well, let's say it's both fun and work and play. We're now going to a screening of a colleague of ours from Switzerland, and also, of course, to make some useful connections and spread our project. You work in the film industry, I guess. Yes. We are actually at this moment, we're working on a film for cancer survivors. So we're filming cancer survivors all over the world and sharing them through a website called mysurvivalstory.org. Awesome. And what does Cannes represent for a filmmaker or people who are involved in the film industry? Well, it's in terms of making connections and so on. It's a great opportunity for exposure and to see people, of course, and make useful connections and have some fun, huh? That's important. Since we are talking about fun, what's the most interesting thing you have done these days or you have seen these days? I don't know. I think we had it's hard to choose, but I think we had a very good exchange with one filmmaker who might be interested from Mexico to do an exchange with us, and that was very good to see it from another cultural perspective and, yeah, get another view of the work that we're doing. Awesome. I already said you look great. Was it difficult to find the perfect dress for the night? No, it just flew on. No, well, it's a great spot and it's great to be inspired, and the classic film star look. I mean, every girl is dreaming of this now, so. Yeah, absolutely. Enjoy it. Have a good night. Thank you. You too.
Ciao da Milano! Fa Filtër ju përshëndet nga qendra e një prej qyteteve më energjik të Europës. Por më shumë se për dinamikat që Milano ofron, kemi ardhur në këtë qytet për një arsye të veçantë. Arsyeja janë banemrin Ermal Meta. Fituesi i vendit tret të këtij viti në Sanremo është me origjinë nga Shqipëria, një djalë i cili ka arritur t'ia dalë mban vet në jetë, me një jetë e cila ka patur të bukura, realizime e megjithatë shumë vështirësi. Për dinamikat e jetës tij, hajde shkojmë edhe argëtohemi bashkë me Ermal Metën edhe Milanon. L'istante in cui mi sono fatto grande per difenderti da quelle mani, anche se portavo i pantaloncini, la tua collana con la pietra ma Me qenë se kam thënë shumë buonasera, më lejo të them në Shqip mirëmbrëma, megjithëse jemi në Milano. Si e? Mirë, ti si e? Sa qef që të takoj. Ej, duke shumë mirë. Ka një kuriozitet shumë të madh për ty nga ekrani, të paktën ata që të ndjekin nga Shqipëria, se për publikun italian je bërë mjaftueshëm i dashur, me gjitha daljet e tua, sidomos me këtë të fundit në Jurina Amici, që të paktën nga ana ime personale të komplimentoj se je shumë konciz, i drejtë dhe artist i vërtet. Faleminderit shumë. Kështu janë hyrjet e tua në për koncerte? Zakonisht kështu, po. Kjo është komplet pjesa e backstage-it, kjo është skena. Ky është një venue i madh, është lokal i madh, kështu që ka korridore të gjata, si ke parë vetë. Zakonisht ka dhe lokale më të vogla, edhe më të mëdha akoma, varet nga vendi ku bën koncerti. Ka rituale të tua, gjëra të cilat ti bën përpara koncertit edhe i ke të shenjta? Jo, rituale s'kam. Rituale nuk kam, më duhen vetëm 10 minuta të përqendrohem çik. E qartë. E vetëm e gjë. Questa città ha un ritmo ipnotico, chirurgico, sincronizza con me ogni tuo singolo battito. Il tuo viso è di un bello isterico. Gravita con me, gravita con me, è l'amore che ci manca. Gravita con me, perché l'amore è quello che ci salva. Resta qui con me, resta qui perché rendiamo la vita meno cattiva. Gravita con me, perché l'amore è quello che ci salva. Ermal, ta them si italianët emrin tënd. Ermal. Ermal, okej. Vend më të mirë se në park nuk mund të kishe zgjedhur, sepse jam dorëzuar nga të gjitha armët e mia, pyetjet se më ke qetësuar përpara prekisht. Këtu vi unë kur do të qetësohem, se mbanoj këtu afër edhe. Ky është parku Indro Montanelli, që është një gazetar italian shumë i famshëm edhe me shumë kurajo. Edhe kanë dedikuar këtë parkun. Është një park shumë i madh, me shumë gjelbërim dhe shumë qetësues. Absolutisht, po meqense po më flet për qetësimin, kam përshtypjen ky është një ogur dhe një element i rëndësishëm kur vjen puna tek frymëzimi për të realizuar hedhjen e notave edhe të teksteve të tua. Çfarë të frymëzon ty? Mua zakonisht qetësia nuk më frymëzon, them të drejtën. Unë kam nevojë të jem në tension për të shkruar të këngë, edhe tekste edhe muzikë. Sepse është nga tensioni shpirtëror lindin për sa më përket mua.
këngët. Nga gjithçka ti më tregon, edhe nga fakti që këngët e tua në fund të ditës kanë përmbajtje dhe janë melankolike, i bie që ti domosdoshmërisht duhet të vuash për të bërë produkte të mira. Ka i shumë vuan? Jo, nuk është e vuaj dhe aq, po melankolia është diçka që ti e ke gjithmonë brenda. Është diçka që mua, për sa më përket mua, më shoqëron gjithmonë, që kur isha i vogël. Unë kënga e parë që kam shkruar e kishte titullin Si e kishte? Piovera, do të bie shi. Po ishte gushtë, e bënte një vape jashtëzakonshme. Dhe unë imagjinoja momentin në cilin do vinte shi. Melankolia, jo trishtim, se trishtim nuk më pëlqen. Melankolia po, sepse e përmban çdo elementi, edhe në natyrë. Ka një thënie e shkrimtarit, ta them italisht, si sta come le foglie degli alberi in autunno, jemi si gjethe mbi pemë në vjesht. Çfarë mëngjese? Dridhet në vjesht është gati duke rënë edhe nuk e di momentin në cili do bie. Ashtu është edhe shpirti i njeriu. Edhe është pjesa më e bukur, të them drejtën. Nuk është që e trishtueshme. Të qenë rrit në një farforme ndryshe, të ka penguar në jetë, të ka diferencuar, si e ndjerë ti në fillime, kam kuriozitet të di? Unë në fillim e kisha mendjen vetëm tek muzika. Kur isha 15-16 vjeç, shumë herë bëja shtiresha si kur isha i sëmur. Vini shokët më menin, më kërkonin. Mos më thuaj që s'doje të dilje. Nuk doja të dilje, se doja të rrija mbi piano. Se më binte një ide, doja të shkruaja një këngë. Këngët nuk ishin madhështore, përkundërzi. Po në atë moment më dukeshin të mira, kisha dëshirë, kisha shumë dëshirë të shkruaja. Një thoshe jo, më dhëmë koka, më dhëmë këma, më dhimë të çdo gjë me i. Mendoni se unë isha gjithmonë i sëmur, unë nuk isha i sëmur, kisha vetëm dëshirë, isha sëmur nga muzika. Kisha dëshirë vetëm të shkruaja. Edhe nuk e kam parë ndonjëherë mendjen, se nuk e kam pasur ndonjëherë mendjen tek suksesi. Asnjëherë. Doja vetëm të shpresha, të shkruaj vazhdimisht. Kam qenë edhe pak i mbyllur kur isha adoleshent. Nuk kisha të bëja fare me vajzat. Nuk i përfillej dhe nuk më përfillin fare. Ashtu ë? Hiç fare, se unë isha shumë i mbyllur. Një vajzë 15-16 vjeç, 17 vjeç, nuk i pëlqen një djalë. Mendova se djemë që shkruanin për dashurinë me aq sensibilitet. Po nuk e dinte njëri. Thash do kishe thyer kush e di sa zemra. Jo, disa zemra kam thyer më vonë. Përpara jo, deri në moshën 19 vjeç. Unë nuk merja erë fare nga bota femërore, nuk kuptoja as edhe një qep. Biles një lodhi trojë këtë, isha në universitet, ishte një vajzë. Ishte edhe shumë e rëndësishme, shumë bukur. Edhe më kërkonte disa herë libra ose pletore ose gjëra. Apunti, nuk e di si këmbë mundësi. Shënimet. Shënimet, kisha marrë nga leksionet. Ti djalë studiose, ha? Po, ishe shumë studiose, doja të fitoja bursën e studimit, sepse nuk mund të pagoja taksat në fillim, kisha nevojë për bursën e studimit. Edhe parë, më afruam, më kërkoj shënimet, po e ka shumë, s'jel nesër. Mund të shkojmë pim një kafe, kam 10 minuta i thashëm. E të mërshme. Unë i përgjigja pyetjes, nuk kisha kuptuar asgjë. Ajo ngeli çik keq shumë. Nuk më thaqe, mos me di fare në mendje që ajo pyetje mund të ishte një pyetje tjetër. Pas 2-3 ditësh i shoha shënimet, e më tha prapë, mund të shkojmë pim një kafe. Ti prapë e kishe pirë? Në atë moment e kishe pirë. Më falë, po e kam akoma shijen e kafes në gojë. Mirë thash si duash, ngerin çik keq. Në rast e kuptoj që ngeri keq, thash po pse ngeri keq? Me të mendoj që pirë kafe. Nuk gënjeva, mendova me veten. Pyet që setën e kisha të pastër. Kaloi një javë tjetër, edhe i kërkova unë asaj diçka. Okej. Të paktën e ka bërë një hap. Diçka që më duhej për leksione, jo për tjetër. Bisha ka. Edhe ajo më tha, më ftoi prapë për kafe. Sa mirë, pas ka qenë këmbgulse. Shumë këmbgulse. Edhe unë i thash, nuk e di, aspetta, që i thash? I thash, më vjen keq, i thash, po kam një takim tani me një shok që duhet jap disa... Mirë, tha jo, më dorëzua. Më bërë një atë hapa edhe ndjeva
tek shpatulla që e u ktheva. Thash, ha, më thuaj, ishte prapa jo. Kujtova se kisha harruar ndonjë gjë. Mund të bëj një pyetje, më tha mua, po tash. Po ti e budalla apo më gjasme? Edhe shumë pas ka duruar. Pse tash? Po është një muaj tha që po të vi rrotull, si ishe mundi ti nuk e kupton, për shkak të ballit nuk e kisha kuptuar. Se s'm kishte ndodhur një herë. Ja dhe më në fund shansen. 2, jo një. Okej, të paktë. Vetëm 2 pa, 3 jo. Kuptohet lehtësisht dhe reflektohet kjo natyra jote. Da e bëra kështu sikur je libër i hapur që në të vërtetë nuk je. Po ajo që më bën përshtypje është që të paktën në skenë shoh një tjetër njeri të zhveshur nga çdo lloj kështu timidece që ndoshta ti e reflekton në jetën e përditshme. Si ka mundësi? Nuk e di, kur ipi në skenë, duhet të jesh komplet i zbuluar nga të gjitha ato mbrojtjet që ne kemi ditë për ditë. Sepse është vetëm mënyrë për të arritur tek njerëzit. Se emocioni nuk e filtron dot. Nuk është e pamundur ta filtrosh. Edhe kur e mbulon shumë veten, ai emocion të ri brenda, dhe kur të ri brenda të bën keq, nuk të bën mirë. Duhet ta japësh, duhet ta nxjerrësh jashtë. I ke nxjerr jashtë për shumë kohë. Për një kohë të gjatë emocionet e tua, fillimisht me grupin tënd, Fame di Camille. Pastaj duke shkruar këngë për të tjerët, derisa dole ti në dukje si Ermali solist, edhe tani po gëzon frutet e asaj që ke mbjellur. A është e drejtë ta them kështu? Po duket si një lloj rrugtimi që ka pasur kaq shumë dinamika dhe lëvizje brenda. Ke zgjedhur vetë të jetë kështu apo jeta të ka marrë në këtë rrjedhën e vet? Tani kur nga njëri jeta të tregon drejtimin, një drejtim që ti nuk ishe imagjinuar të merje. Për shembull, unë nuk isha imagjinuar kur isha me grupin tim të shkruaja këngë për të tjerët, sepse sa që shkruaj një këngë, mendoj vetëm për veten time. Edhe mbase sekreti ka qenë ai. Edhe kur shkruaj këngë për të tjerët, më imagjinoja që do e këndoja vetë. Edhe kur shkruaje këngë për një vajzë për shembull? Po, gjithmonë. Imagjinoja gjithmonë që do shkruaja vetë. Sepse unë kur të arrit mendoj që ajo këngë që po shkruaj do jetë për një tjetër, unë nuk do shkruaj më këngë. Sepse e bëj vetëm për veten time. Edhe është vetëm mënyrë që unë kam për që t'jem artistikisht i ndershëm nga fillimi deri në fund, se nuk mund të bëj jashtë me të jem njëri tjetër, unë nuk jam ai njëri tjetër. Edhe nuk mund të përkthej ndjenjat, se ndjenjat nuk janë të përktheshme, nuk i përkthen dot. Ti je ri në fakt, por duket sikur ka një jetë që merresh me muzikë. Kur ka nisur gjithçka? Kur ke kuptuar ti që mund ta bësh këtë që bën? Unë akoma nuk e kam kuptuar që mund ta bëj. Unë vetëm e bëj. Nuk e di çfarë rezultati është. Unë kam filluar të mendoj që doja të bëja vetëm këtë punë të merresha me muzikë që kur isha 14 vjeç. Mbaj mend ishte ditë e parë shkollës mesme këtu në Itali. 14 vjeç ti ke ardhur në Itali? Unë kam ardhur 13. 13. Bëra klasën e 8, Shqipëri kisha bërë klasën e 7. Pastaj tu bëra klasën e 8, studiova gjithë verën që mos humbja vitin. Edhe pastaj shkova në lice për të bërë shkollën e mesme. Ditën e parë të shkollës, gjithë duhet të thoshin emrin mbi emrin edhe çfarë pune donin të bënin në jetë. Edhe secili me radhë, sipas regjistrit unë. Unë jam këmëja, meta. Isha në mes. Normal meta. Duhet jem rockstar. Thash. Qeshën gjithë. Vetëm mësuesja nuk qeshi. Se mësuesja anglisës. Bravo, më tha mua. Ti ke ambicion. Po edhe studiose nuk i dihet. Ato të bëj tash muzikë. Që atëre kam pasur parasysh vetëm muzikën. Kam studiuar shumë, po muzika i ka rëmbyer të gjitha mendimet e mia deri në fund. Formova grupin e parë kur isha 16 vjeç në shkollë. Njëjta një djalë në autobusin e shkollës. O zot, Unë Roberto, është shoku im i ngushtë, 23 vjeç, 22. Ai binte kitarës. Edhe unë nuk luajn kitarë atë, luajn piano, kështu që nuk luajnin bashkë. Ai luante në kitarë dhe unë këndoja. E fillon këngët e para. Ishte dakord, mami, familje jote që të merresh e ti me muzikë? Se adoleshentët përgjithsisht kanë këto tendencat për të rishkitur pak nga shkolla dhe për të bërë gjëra kështu. Unë nuk kam rishkitur kur nga shkolla. Biles isha shumë... Studioz? Isha shumë studioz, po, sepse ajo ishte detyra ime. E qartë. Edhe detyrat tjera nuk isha.
Kështu që duhet të merresh absolutisht me shkollën dhe ta bëja mirë, sepse mamaja ime më kishte dhënë shumë besim dhe unë nuk mund ta tradhtoja besimin. Edhe nga ana tjetër, muzika duhet të kishte një liri të fortë. Këtë liri ma jepte fakti që në shkollë shkoja mirë, kisha nota të larta dhe ato 2 herë që ka ardhur mamaja ime në shkollë në 5 vjet, që 2 herë t'i thanë është e kohë që ju të vini, se mali është në rregull, është shumë i mirë. Nga gjithçka që ti po më tregon deri tani, më duket sikur je fanatik i disa parimeve dhe normave alla Ermal që janë të tuat. Të qenurit kaq strikt këtyre gjërave të ka penguar të kesh këtë komercialitetin, vizibilitetin, ndoshta të arrish disa gjëra më shumë që ti do? Vetëm kur ke disa rregulla morale të forta, mund të shkosh lart, sipas meje. Ata që gjiten nëpër male, kanë shumë rregulla. Edhe duhet i respektojnë, se nga ato rregulla varet sigurimi i tyre edhe nganjëherë edhe jeta e tyre. Se unë e them këtë gjë se sot jetojmë në një realitet pa rregulla loje. Rregullat janë edhe ekzistojnë. Disa shumica nuk duan t'i shikojnë, po rregullat janë. Fakti që një diçka ne nuk e shohim nuk do të thonë që nuk ekziston. Do të thonë që në atë moment nuk e shohim ose s'duan ta shohin ose nuk na leverdis, po rregullat janë rregulla. E duhen zbatuar patjetër. Për fat të mirë unë nuk jam bërë profesor, se do kisha qenë shumë strikt. Jashtëzakonisht, se jam shumë i rrept. Po jam i rrept me veten time në radhë pak. E qartë. Po. Kështu që ndaj kërkon e shumë nga të tjerët. Po. Ke arritur në një moment të jetës tënde, edhe në privacion të pyeta, a je i lumtur me gjërat që ke arritur në këtë fazë të jetës tënde në të cilën ndodhesh? Nga një anë po, jam i lumtur, nga ana tjetër jo. Sepse mendoj se atë që arrin, atë që ke, mund edhe ta humbësh. Atë që je, nuk e humbet dot. Edhe unë mundohem vetëm të pasuroj shpirtin tim. Sepse ajo është diçka që nuk e humb kur. Nuk e humbet dot. Suksesi është si era. Sot është, nesër nuk është. Jeta është bërë shumë frenetike, edhe të pasurit ka shumë angazhime në jetën tënde, ndoshta të largon një çik nga kjo pjesa e të dedikuarit gjërave personale. Si je ti në jetën personale, meqense profesionalisht je shumë kërkues? Në jetën personale jam shumë dhënës. Okej. Edhe unë e di që kam pak kohë, të pak në këtë moment, për të dedikuar familjes ose fejuarës time. Edhe në atë pak kohë që kam, mundohem të jap me kualitet të lartë. Se di që është pak, kështu E fejuara jote, me qenë se mdole, duhet ndjehet shumë e fakt për gjitha ato tekste këngësh kaq të ndjera që kam përshtypje një grimc frymëzimi ka dhe ajo aty brenda. Mbase. Cili është njeriu i parë që ja tregon këngët kur i bën? Është ajo. Ashtu? Po, se është gjithmonë atje kur i shkruaj, se shpesh këngët i shkruaj në shtëpi. Edhe kam një kitarë ose një piano, varet në instrumenti në atë moment. E them, hajde dëgjojnë çik. Ka dhe shumë durim, të drejtën, se ngrihesh nga krevati unë 3-4 të mëngjesit për të dëgjuar një këngë nuk duhet jetë e thjeshtë. Unë nuk do ngrihesh kur. Ajo ngrihet. Është natyrë kritike? Po, shumë sepse punon me muzikë, punon në radio. Okej. Kështu që punon si speaker. Edhe e njeh shumë muzikën. Kështu që ka shumë kritike. Po. Siamo su un treno che va. Ke 3 vjet Milano, e ndoshta Milano nuk thot shumë gjëra për ty, po një vend që kam përshtypjen ka lënë gjurmë jetën tënde është Bari, ku ka kaluar shumë vite. Po. Çfarë të ka mbetur kështu në lëkurë nga Bari? Kripa e detit. Bari më sillte në mendje shumë Vlorën, sepse unë jam rritur në Vlorë, gjysmë e familjes time është nga Vlora. Okej. Edhe sillte në mendje shumë gjëra, shumë vende të Vlorës. Atje kam filluar muzikën, atje kam filluar të ndërroj muzikën. Kështu që Bari për mua ka një vend veçantë në zemër e në gjithë ato frymëzimet e mia. Sa i shkoj në Bari ndjej veten tamam në shtëpi. Kush është publiku? Publiku që të ka lënë më shumë bresa në këtë pjesën e reagimit dhe të energjive që të ka dhënë? Them drejtën, në këtë turne
po thuaj se në çdo vend. Po në Napoli duhet të them që Napoli nuk e nevojë të këndosh, edhe mos ke zë, nuk e kam problem, s'këndojmë vetë. A këndojmë vetë napoletane? Po. Wow! Ajo që më bëri përshtypje dje, ishte një këngë cover që ti në fakt e ke rikthyer në vëmendjen e njerëzve, Amara Terra Mia. Edhe ata që ishin adoleshentë dje, kjo ishte gjëja që më bëri më shumë përshtypje, këndoni një zëri këtë këngë e cila, me thënë të drejtën, nuk është se ka fort lidhje me ta. Ç'a ndjesie të jep kjo? Kjo është një gjë për mua e zakonshme, sepse është një këngë që është publikuar në vitin 1969. Është një këngë popullore shumë e lashtë nga Abruzzo. Titulli origjinal ishte Ca dell'Oliva. Ca dell'Oliva. Po. Ishte një këngë tamam popullore që është trashëgimuar nga zë në zë. Edhe në 68-ën Domenico Modugno e transformoi në këngë, i dha një identitet të fortë dhe regjistroi mbi të gjitha, se më përpara nuk ishte qenë ndonjëherë regjistruar. Edhe është një këngë jashtëzakonisht e bukur, por nuk është një nga këngët më të famshme e Domenico Modugnos. Edhe fakti që shumë të rinj e këndonin dje, mua më bën të ndihem shumë krenar, them të drejtën.